Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov thot se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po pengojnë Ukrainën të pranojë kërkesat minimale të Rusisë, shkruan agjencia e lajmeve Interfax. Lavrov deklaron gjithashtu se bashkëpunimi midis Rusisë dhe Kinës vetëm do të bëhet më i fortë në rrethanat aktuale. Shtetet e Bashkuara po mbajnë dorën e delegacionit Ukrainas në negociatat me Rusin, duke penguar Kievin të pajtohet me kërkesat minimale të paraqitura nga Moska, thot Lavrov. Ne kemi qenë gjithmonë në favor të një zgjidhje diplomatike për çdo problem dhe gjatë armiqësive. Kur Zelenski propozoi negociatat, presidenti ynë ra dakord. Negociatat janë duke u zhvilluar, shton ai. Një ditë më parë kreu i delegacionit rus në bisedimet me Ukrainën, ndihmësi i presidentit të Federatës Ruse Vladimir Medinski, tha se statusi neutrali i Ukrainës dhe refuzimi për të antarësuar në NATO janë tema për të cilat Moska dhe Kievi kanë sjellë qëndrimet negociuese sa më afër që të jetë mundur. Ndërkohë të shtunën në mëngjes, Mikhail Podolyak, këshilltari kreu të zyrës së presidentit Ukrainas, vuri në dukje se negociatat midis Ukrainës dhe Rusis mund të zgjasin disa javë, pavarësisht disa ndryshimeve në rrjedhën e procesit të negociatave. Më 24 shkurt, presidenti rus Vladimir Putin njoftoi fillimin e një operacioni ushtarak special në Ukrainë. Vendet perëndimore u përgjigjën duke vendosur sanksione Sanksione masive kundër Rusisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.